500, plot 500 trëndafilave që i mori dikur dhurat. Një si vajza që ka dhënë premtimin që pavarësirë se marrëdhënia e saj përfundoi në mënyrë tragjike sepse i dashur në 2016 në jetnis dollapi ndroi jetë, prapa jo ka thënë se do të jetë besnike e tij. Mësuam së fundi se në fakt është dhe vajza ati që u shpall hero i heshtur, i luan kapajt, njeriu që ndimojnë gjatë situatës së tërmetit, e patëm zjarë fiksin luan, e patëm në studën në një intervist, jarë zakonisht shumë të ndjerë dhe njerëzore, ndërkoj që sot ai është edhe në listën për të votuar si ndoshta njëri nga personajet e këti vitit 2019, e ndjekim në këtë prezentim vajzën e ti. Njihet si vajza e 500 trëndafilave. Dhe buqetat e stërmëdha të luleve janë një dhuratë e shpesh që ajo preferon t'i ndaj edhe me ndjekësit në rrjetet sociale. Modele, aktore, vajza nga Vlora Nertila Kapa ju bë e njohur edhe për deklaratat për dashuri të përjetshme ndaj partnerit të saj Etnis Dollapi, i cili u nda nga jeta 3 vite më parë. Ndryshe nga shumë të tjera, Nertila nuk e fsheh as pasionin për makinat e as jetën e luksit. Por pavarësisht kontratave të majme që ka arritur të siguroj deri më sot si modele, duket se kontrata më e bukur për Nertilën është ajo e të qenit vajza e Luan Kapa e zjarë fiksit nga Vlora, që u kthye në heronë e ditëve të para të pas tërmetit të 26 nëntorit. Në këtë dalje të parë televizive, Nertila Kapaj! Mirë se vjen, o vajza e 500 trëndafilave. Si ka mund si ka mbetur kjo tani, kështu dhe identifikohesh? Është sjeni. Për shëndetje edhe për gratë, ullu të lutën. 500 trëndafilave, ishin vërtet 500 apo mbetik e tjelë? Tani, o nuk e di pëse bëhet kaq e madhe, kur ajo është një gjë shumë e vogël që... Çdo femër merr lule. Po pse u bën në rastin tënd, si mendon? Dhe edhe pse kanë kaluar gjithë vite, prap njerëz si vajza e 500 trëndafilave. Të them të drejtë, nuk e di se nuk e mendoja se do bëj kaq e madhe, po doli pak jashtë kontrollit. Ta shpjegoj, është shumë e gjatë, po. Ajo ka qenë një dhuratë për çfarë rasti? Nuk ka pas rast, thjesht ishte surprizë dhe ja. Është kjo buqeta me madhe në fakt që ti ke marrë ndo njëherë? Tani ti bësh bashk, bën shumë. Nuk e di, do me thë sa mund të bëhem, po... Unë ka marrë dhuratat e tjera më të mëdha dhe nuk i kam për publike. Nuk është se ishte dëshira ime për t'i bërë, po... Ishte një gjë shumë e bukur. Ishte nga dikush që... Sti ta them tani, thjesht bërë një surprizë për mua... Ishte adhuruesi yti, që da soli këtë? Nuk ishte dhurat nga i dashuri? Ja, në fakt, nuk ishte dhurat nga i dashuri. A, nuk ishte dhurat ati, po pëse ne kemi ditur gjithë kohë që ka qënë dhurat e ti? Ti e di që gazetarët flasin gjëra që... Në fakt, nuk ishte janë prononcuar unë për këtë gjë. Situata doli jashtë kontrolit, të bë lajmë, nuk... Unë s'kam dhe nasin deklarat në lidhje me këta. Ja, e para. Dhe u sjarua që nuk pas ka qënë dhurat nga i dashuri. Por, marrëdhënia jote ama me tashmë të ndjerin, jetnis, ka qenë publike dhe ndoshta prandaj edhe është mënduar e gjitha kjo. Kjo është mënduar nga gazetarët, nuk është se jam prononcuar unë për këtë gjë. Nuk e kam pësën unë këtë. Ti ke deklaruar që zemra jote do të mbetet gjithmonë besnike ndaj ti. Si duhet ta kuptojmë të? Edhe në basë 20 vjetës të vitë flasë për këtë, prapë të njëtë një që do thamë. Aji është i pas vëndësushëm, është një gjë që një dhimbje që s'ka për të mbyllë kur, por jeta në bënd të fort. Do mësami me këtë. Sa vjetë që ka ishën t'i kur u lidhe me të? Kam qënë do shta 25. Dhe... Një lidhje që u ndërpre tragikisht, për përsa, mbasa kosh, që ishet juve bashkë? Kemi ndojtë 2 vjetë gjysë, po kanë qënë
Historia jon ka qenë telenovel, ka qenë shumë shumë e bukur dhe shumë e fortë. Nuk di tani se s'kam fjalë. Përveç se jetonit momentin, lidhjen të dy shumë shumë të rinj, kishte plane ndër bisedat tuaja për plane, një marrëdhënie për ta çuar shumë më të konsoliduar? Oh, gjithmonë kemi bërë plane, ai sidomos. Edhe fjalët e tij kanë qenë që mos u mërzit zemër se do bëj çdo gjë që të jemi të lumtur bashkë. Edhe kalojnë kohë, unë prapi lexoj ato mesazhe, më vjen i nat me jetën, më vjen i nat me atë sepse e dija që ai kur nuk do më lindte. Edhe thoya si ka mundësi? Kupton, si ka mundësi e bëri ai këtë gjë? Sepse me shpirt ai kur nuk do më kishte lënë. Nuk e di pse jeta është kaq e padrejtë. Edhe mbas kësaj kohe, nga 2016 deri tani, 3 vite e shoh që për ty është e vështirë akoma të flasësh. Fakti që do jesh besnik edhe mbas 20 vjetësh do thuash po të njëjtën gjë, ti në një lloj kuptimi ke vënë kapak, ke mbyllur zemrën tënde? Apo është diçka që e ke fjalën për kujtimet dhe për gjithë bukurinë e asaj marrëdhënie? Dëgjo, ai po të ishte, do të thënë, e di shumë mirë që ai do donte më të mirën për mua. Ai nuk do donte të më shifte të mërzitur. As për gjën më të vogël ai nuk do donte. Jo më. E di që dhe ai vet do që unë të jem e lumtur. Normal, unë do vazhdoj jetën time. Dhe po që ai nuk mund do jetë pjesë e imja gjithmonë. Ti sot e kësaj dite shkon e varri ti? Po, gjithmonë. Unë shkoj të varri ti, shkoj të njerëzit e ti, jam shumë e lidhur me njerëzit e vetë, me nënën e vetë, sidomos që kam, e dua jashtë zakoni shumë, është një njeri që është e mrekullueshme, edhe a i do ndje i krenar, po të... Tani, i jenuset e shpia? Nësi... Unë e kam pas të dashur, por nuk ka lidhje a i termë. Thjesht, ajo që ndje e jonë për brënda. Sot, si e quan vetën? Që je single? Që je palidhur, apo? Këtë janë, e di shumë mirë që këtë gjë duan të adigjojnë gjithë fansat e mizë, por nuk duan të prenoncojnë për këta. Jo, flasë, do më thonë zemra jote në këtë marrëdhënie, në nga ky raport, do më thonë ndihesh që je shkëputur, apo e quan veten akoma të lidhur shpirtërisht mbas asaj marrëdhënie? Normal. Jam e lidhur shpirtërisht me të dhe gjithmonë do jem. Ndërkohë, nga ajo që kemi parë neve, ndoshta nda kemi kuptuar gabim, si kundër edhe tufa e trëndafilave, ti ke vijuar jetën, do më shikojmë një jetë ajo që quhet luksoze, që ti bënë, që... Këtë termë prapë kam thënë për dalë, nuk e kam thënë unë. Të bësh një jetë normale, si çdo kush, nuk është se po bëna një gjë të veçantë, nuk është se po bëna një gjë jashtë të zakonshme, por nuk e di pse portalet, pse gazetarët e quajnë jetë luksoze. Ndoshta sepse të bësh udhëtime, të marrësh të tilla dhurata apo veshjet që duken aty, talent të kuptosh apo të bësh këtë përfundim në përshkrime. Tani dhuratën e pranon dhe mbreti. Si mund ta refuzoj? Ka që pëlqyer je ti, Nerti? Tani ti si mendon? Buqetat e luleve, thuaj, e tregojnë vetë, ja, ku janë aty. Ti, përveç se shfaqesh në për makina, edhe pak me këto pozat shu, më shumë se sa provokative, do t'i quaj edhe me një vetë siguri të lartë e këto, unë mora vesh që ti, edhe kur ke probleme me makinën, hynë edhe vetë për ta regulluar, është e vërtet? Është e vërtet, jam bërë ku ti unë tani, jam bërë pa nga të qitha. Për shumë më qërë si tu. Kam shumë vite që i japë makinës edhe jeta vetë, më ka bërë që mund të ndodhi krej pa pritur diçka e vogël dhe ngeles në një, do me dhe më po nuk këtë regove zonja vetë, të disë të shmangësh. Qërë që anë ti jeta vetëm?
Jo, unë jetoj vetëm. Për këtë arsye po them, edhe mund të më ndodhë shpesh që të udhëtoj vetëm. Po tani si çdo njeri pa dashur, sidomos me rrugët që kemi ne këtu, mund të ndodhin edhe incidente të vogla. Cila ka qenë situata më e vështirë që të ka ndodhur, teksa ke qenë duke udhëtuar, i jepje makinës dhe i ke zgjidhur vetë? Se tani është pak, se dua ta kuptoj, se është pak e vështirë, të shohim ty, elegante, ka shkuruar, po dhe me duart me graso, më duket pak e vështirë. Situata të sikletshme ka pasur shumë, sidomos kjo të qajtë gomën, duhet të ndrosh gomën. E ke ndruar vetë? Dëgjo, tani, ta shpjegoj makina, ka një, atyre, ato dadi qekët, që janë normal që mund të hape me gjithdo loj, qelsi është një qelsi kopili, thonë, edhe këtë qelsi në makina ime nuk e ka. Dhe unë për atë gjë, do me se nuk e ndroj dotë, sepse duhet të gjej gomisterin më të afërt, po gjithmon baj një kompresor në makinë, për raste që mund të regulohet. Ka pas raste të tjera, ka meq me disk deri në destinacionin më të afërt, që mi po... Qëfar të bëje, si të dilje, si të dilje nga situata? Ose mund të më kënë ndosë që më kanë dimuar, kanë ardhë, kanë pritë. Njëherë mbaj mëndë në autostradën e Vlorës duke ecë, ka kaluar një kamion dhe i ka rëngurat. Po më qanë dy goma, s'kishe që të bëje. Me sa ishë ndërë ko duke ecë? Aty është dhe në 110, po është besoj të isha, është isha më shumë. Besoj të ke shkelu, pak të shkelet përgjithisht e ka jo autostradë. Të jem normale është qik boring, edhe unë gjithmonë jam qik mërzitshme. Edhe këshu, po ka pas rrasë dhe shumë. Dhe që ndodhe me ato gurda, në të qanë të dyja rrotat? Po, o qanë dy goma, prita sa erdo, se nuk në mes të autostradës ke që bënë. Edhe këshu. Dole nga situata. Dole nga situata. Ne, unë nuk e bëra lidhje në fillimisht, por pasaj kuptova nga mbiemri që një vajza e Luanit, ati që në fakt mori vlerësime nga gjithë njerëzit, mori Duart Rokitje në këtë studio, dhe sot është si një ndër njerëzit që mund të shpallet edhe personazhi vitit në listën që ka publikuar Top Channel. Ti si ndihesh, ndërsa ke parë këtë fotografi që... Ka bërë pa tjetër gjiron, po edhe ka marrë gjithë këto meritat mësët merituara. Si ndjem tani? Apo si jam ndjerë kure kam parë? Si jam ndjerë kure ke parë? Kure kam parë, në fakt, mua më merni në telefon edhe më thoshin, qëfar ka Luani? Unë e di se ajo është gjithmon i fort, e di që gjithmon nuk i ndodhë gjë, edhe kur i ndodhë gjë, ajo nuk shpret. Edhe e marrë në telefon, që ke, po më flet gjithmon këshu, i merë gjërat si më sportivitet. Po jo, asë i gjë, jam shumë mirë kësëm. Okej, kaloj. Kur më del në profil fotoja dhe shof, do me thënë që ka ndodhë, u bëra me rak dhe i them, që janë këto që bënë? Ti në rrasë të parë, me ndo për vetën tënde. Po, më thëtë, nuk është ashtu, thase, nuk janë, le të exagerojnë. Nuk e pranonte, vazhdonte, mos e pranonte edhe pëse ti kishte faktin. Po, në fakt, unë mërzita, sepse i them... Tanin, unë bashkë me motrën, vetëm babajnë kemi, sepse nëna nuk e kemi. Edhe, kur ka ndodhë incidentet ndryshme, ndihem keqë, si gjdo fëmi, po, ndihem akoma më keqë se, i them, shiko se, nëna nuk e kemi, nuk duham të të humbasim dhe ty. Po, aja të gjë, atë gjë që bën, aji prap do e bëj. Nuk shurë që... Pak digjon nga kjo anë, është i dhënë bas profesionit të vetë. Je ti më e lidhur apo motra? Në fakt, se di do me thëmë, do dyja jemi shumë të lidhur apo... Ose cila është e përkëdhelura e babit? E përkëdhelura kam qënë gjithmonë unë. Nuk mund t'ishtë ndryshe. Nuk ishte si do ishte ndryshe, po... Unë kam qënë ajo që edhe më kritikon të më shumë. Dhe më drejme ka qenë gjithmon e qëtë, në tërsa unë kam që gjithmon një fëmi shumë i halakatur edhe, për heri kam qëtë probleme. Kështu që... Ja, se na doli kjo fotografia ta një të ledi, kur shikon këtë tortën, kur shikon gjithë të bujqetat? Këtu është për ditëlindjen time dhe kam pas shëqëri, normal ato e kanë sjellë, këpëta nuk është se ka qënë... Edhe me kurorën e misit që ke vijuar të bashkë? Okej, po... Po këtu është për ditëlindje, e normal për ditëlindje gjithë sjellin lule, nuk është të rasti veçantë që nuk është e i ka sjell dikush, po janë
shoqet është më traktu që janë mbledh kaj shumë. Çfarë ka patur më tepër vlerë në karrierën tënde deri tanishme, ajo kuror e misit apo fakti që ke interpretuar në krah të Arbender Hemit? Është pak pyetje vështirë. Po mua më pëlqen shumë aktrimi. Dhe duke interpretuar përballë një artisti kaq të madh, ishte me të vërtet diçka shumë e bukur. Ishte një gjë e paharruar, krahasuar me këto të tjerat, me rastet e tjera. Nuk e di. Po e shikon veten këtu, mendon që do vazhdosh apo varet nga propozimet që do të vinë? Të them të drejtën, unë jam shkëputur kësaj këtyre aktiviteteve dhe kur kam pasur ftesa të ndryshme, unë kam refuzuar, nuk kam dash. Po, çka kam dash i kam arrit. Nuk vështë më bëjmë përshtypje këto lloj. Kupton? Edhe se di. Po çfarë do të bësh në jetë tani? Do të çfarë dua të bëj? Çfarë të dua unë e kam, edhe ndoshta i kam arrit. Nuk është se po kërkoj gjëra më shumë, por nëse do të ishte diçka e bukur, në një projekt tjetër, ndoshta dhe sot ta refuzoja. Ashtu. Mirë, që ta kuptojmë pak më tepër, në 5 situata të po dhe jo, të na japësh ti përgjigjen. Po ose jo. Më ka ndodhur, Nartila. To janë situata që ti duhet na thuash po ose jo, po edhe rastet pasaj. Më ka ndodhur të refuzoj një dhuratë super të shtrenjtë që ma kanë ofruar për ditë lindje, me që ishim tek ajo fotografi më parë. Jo për ditë lindje. Nuk ka refuzohet. Ka qenë tjetër. Për ditë lindje jo. Cila ka qenë ajo dhuratë që e ke refuzuar? Ka qenë unaz me gur diamant. Unaz me gur diamanti, po ishte unaz që duhet merrte premtimin. Po tani jo çdo gjë që të jepet. Ose ndoshta nuk ishte person i dur që mund të më pëlqente ajo dhuratë. Kur e merr nga dikush që... Po të erdhi keq për dhuratën. Jo dhe ashtë, sepse... Nuk ishte personin. Nuk ishte personin, nuk e që më duhet. S'kishte vlerë. Të gjithë aparat e fituara nga një kontrat marketingu, ja kam dorëzuar babajt. Ka ndodhur? Jo. As kjo nuk ka ndodhur, jo. Aj, edhe si kur të duhet, ja baj nuk mi merë. Nuk pranon asgjë? Ja. Asgjë nga, po ti si gotë? Eshtë. Betë. Unë bëj gjërat të tjera, po ajë nuk me pranën për atë të t'i bëjën. Që që nga problemit e babaj. Më ka ardhur një propozim i të shmendur për martes nga një biznesmen jashtë Shqipëris. Ka ndodhur njërë, apo jo? Po duhet da mendoj njërë. Jo jashtë. Nuk ka qënë njashtë. Ka qënë këtu? Po. Cila ka qënë përgjigja? Dijo, mua më vjen shumë keq që t'ja u thye zemrën njerëzve. Edhe çfarë bën? Edhe gjëja që unë ndojmë që mos ta bëj të ndihet keq, i them, po prit pak se do të të kthej unë përgjigje, e kupton? Do me thënë, nuk bëjmë asë keq edhe asë nuk e përgjigje. Po pastaj që ndodhë me përgjigjen? Po pastaj duke ushtur gjithmonë këj mua bet. Mere me mund vetë. Situata e katërt, më ka ndodhur të bëj një ndryshim drastik në fytyrë apo në trup, vetëm për të fituar një vend pune. A, jo, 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 jo. Jo, se dhe pa dashe nga poja. Po ti, ndo një ndryshim to i ke bërë, po i ke bërë për qef? Apo? Po normal. Po normal. Më ka ndodhur të refuzoj një kandidat, pra një djalë shumë të mirë nga Vlora, se ma sugjeruan familjarët. U, jo, asë njerë skandat. Nuk e ke refuzuar? Unë nuk kam refuzuar, po edhe di që gjdo loj gjëje, gjdo loj propozimi që mund të shkonte në familjen time, përgjigja ishte direkt jo, dhe unë nuk e merja vesh se kishte ndodhe, kupton? I merja vesh nga gjysh, ja? Po, baba im nuk më ka thënë asë njerë që shiko se Nartila më pjeti këj për ty, apo... Por, si vajzë blonjate, ti si do e doje burin tënë? Ti ishte nga Vlora, apo jo? O, jo, unë nuk dua. Nga Vlora, jo. Asë nga Juku, jo. Po nga e do? Më pëlqenë shumë verjarët. Janë më...
Se di tani. Si janë. Po vale se nuk... Do me thënë nuk mund të japësh do një përqyqe kështë të prerë, varet. Jo se s'më ka ndodhë, e kuptovë? Po shë... Qëfarë s'të ka ndodhë, jo se kuptova. Do me thënë, jo se nuk më ka ndodhë që të njofë. Blënjatë. Po që nuk do doja. Qëfarë nuk të pëlqente, do më thënë, qëfarë me ndonë ti që të bezdis nga një djallë blënjatë? Në rrasë të parë, më një rrasë e si fletë. Eshtë arogantë. Jo, nuk e disë që ka një lojtë të folëri që më vjenë të i thëmë, o, të lutë e mos folë më. Të lutë e mos folë më. Mirë, mos flasin më qunat më njatë. Për Nërtilën. Një, e fundit Nërtila, ke votuar tek faqja e Top Channelit për personajin e vitit? Po, për dhe rësas për bëjim. E ke hedhur, do me thëmë, votën të ndë. Po, nërmaj. Mirë, duke uruar që të fitoj më i miri, të falenderoj që ishe sot me mua të Nërtila, do të shkojmë në publicitet, pas pak do t'jemi në një premier. Kemi qënë në këtë studio rreth ndoshta një muaj më parë me mjeshtrin e madh, koreografin Skënder Haklej, lidhur me këcimin e tropojës dhe bisedën që bëm për ta nxitur, për ta shtyrë më tej të gjithë procedurën për ta mbrojtur, për ta çuar në UNESCO. Mirë po, sot ai do të vi për një premier, një krim më të fundit që ka bërë lidhur me Bareshën. Është sot, për herë të parë, do ta ndiqni pas pak.